Ngrënia e perimeve të stinës është e legjet pranverës dhe verës, por kur vjen moti i ftoftë mund të jetë një sfidë e vërtetë. Megjithatë, disa perime mund të mbijetojnë të ftohtit, por edhe në një mbulesë bore. Një si një perime dimërore që ka aftësinë të përballojë motin e ftohtë dhe të ashpër. Këto perime rezistuese ndaj të ftohtit mund përballojnë temperatura të ulta për shkak të sasisë së më të madhe të sheqerit që përmbajnë. Sheqeri që përmbahet në perimet e dimrit bën që ajo të ngrihet në një temperaturë më të ulët, gjë që u lejon atyre të mbijetojnë në mot të ftohtë. Përveç kësaj, ky proces rezulton që perimet rezistuese ndaj të ftohtit të kenë një shije më të ëmbël në muajt e fundit, duke bërë dimrin kohën optimale për korrje. Lakra e gjelbër. Kjo perime me gjethe jeshile nuk është vetëm një nga më të shëndetshmet, por gjithashtu lulëzon në mot të ftohtë. Lakra e gjelbër është gjithashtu jashtëzakonisht ushqyese. Brokoli përmban një sasi mbreslënëse të lëndëve ushqyese. Janë një burim i shkëlqyer i vitaminës K, A, B dhe C dhe mineraleve të manganit dhe të kaliumit. Karota. Karotat janë një burim i shkëlqyer i beta-karotenit, i cili mund të shndërrohet në vitamin A në trup. Majdanozi. Një filxhan me majdanoz të gatuar përmban pothuajse 6 gram fibra dhe 34% të marrjes së rekomanduar ditore të vitaminës C. Lakra e kuqe. Një filxhan lakur të kuqe të papërpunuar përmban 85% të marrjes së rekomanduar ditore të vitaminës C dhe sasi të mëdha të vitaminave A dhe K. Është gjithashtu një burim i mirë i vitaminave B, mangani dhe kaliumit. Repka. Repkat janë të pasura me vitamina B dhe C, si dhe me kalium.